Zonët dhe zotrinj, jemi këtyre në studio për të diskutuar pikërisht për këtë temë, pra për dialogun me Kosovë-Serbi. Me mua në studio është Ahmet Tesufi, deputet, një herë është edhe nënkryetari i Kuvendit të Kosovës, nënkryetari i Aleancës Parlamentit të Kosovës, gjithashtu dhe Adri Nurellari, këshilltar politik i Kadrive Sjellj, kryeparlamentarit të Kuvendit të Kosovës. Mirësevët në studio. Atëherë, pamë dhe konferencën e presidentit Thaçi, në të cilën realisht zoti Isuvi po kërkohet heqja e taksës nga një presion ndërkombëtar. Pezullimi i taksës. Nuk ka as heqje as pezullim. Sepse taksa i është vë Serbisë, për shkak se po bën një luftë të ashpër diplomatike kundër Kosovës para syve dhe veshëve të gjithë opinionit botëror, po ashtu po manipulon me popullatën serbe në territorin e Kosovës, ndërsa në të njëjtën kohë ne kemi marrëveshjen e arritur në Bruksel që dy shtetet mos pengohen në proceset integruese, por përkundrazi të ndihmojnë njëra tjetrën. Taksa nuk i është vë askujt tjetër përveç Serbisë, një shteti i cili me agresivitet është ka veprën kundër Kosovës. Pse nuk po kërkohet që Serbia t'i ndalë veprimet e veta para se të kërkohet taksa, sepse taksa është rezultati i veprimeve të Serbisë, edhe në diplomaci, edhe në fusha tjera. Prandaj, le të kërkohet njëherë që Serbia të ndalet në gjitha veprimet e veta anti-Kosovë, pastaj normalisht që ne i shohim veprimet tona se si duhet shkojnë ato tje. Sa i përket edhe raporteve me Bashkimin Evropian dhe me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ato janë normalisht shumë kohë përpara të instaluara si raporte të mira, vazhdueshme, veçmas me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe nuk do të jenë pengesë as e dialogut, për shkak se taksa nuk është vu shkaku i dialogut, taksa është vu shkaku i veprimeve të Serbisë, dhe kjo do të bëjë dallimi. Dialogu mund të vazhdoj, se Kosova edhe kur ka qenë Serbia shumë e angazhuar kundër Kosovës, Kosova ka vazhduar të shkojë në dialog për t'i zgjidhur çështjet e diskutueshme mes Serbisë dhe Kosovës. Dhe ne konsiderojmë që taksa është vu pikërisht pse Serbia ende edhe ma tutje nuk po e ndal ofanzivën ndaj Kosovës, ndërsa bota po thot vetëm pezullojeni taksën, Serbia le të vazhdoj rrugën e vet anti-Kosovë. Nuk ka. Derisa të mos dalet Serbia. Zoti Nurellari, kemi një presion ndërkombëtar për pezullimin e taksës, në ndërkohë kemi një shëndrim të kryeministit që nuk do ta pezullojë taksën, dhe ju si këshilltar i kryetarit të Kuvendit, në fakt të barcit të listës së koalicionit, çfarë do të bëhet, cila është zgjidhja për të vazhduar me tutje dialogu? Së pari duhet të theksuar që ka një kohezion të brendshëm edhe një mirë kuptim me gjithë palëve të koalicionit, duke nisur nga kryetari Veseli që taksa ishte e nevojshme dhe e rëndësishme për Kosovën në kushtet e ballafaqimit me një agresion të gjithanshëm nga Serbia dhe në kushtet e një hipokrizie të jashtëzakonshme, ku përtej retorikës para Brukselit për normalizim të marrëdhënieve, Serbia përpiqet të sabotonte shtetin e Kosovës, qoftë brenda me struktura paralele, me mosbatimin e marrëveshjeve dhe obligimet të ndërmarra në Bruksel, apo me provokime siç kanë qenë parku mbi urën e Ibrit ose treni rus e kështu me radhë. Dhe nga ana tjetër, në arenën ndërkombëtare, duke mos respektuar marrëveshjen ku ata janë zotuar që mos ta pengojnë Kosovën në antarësimin ndërkombëtare, por e kanë bllokuar qoftë në UNESCO, qoftë në përpjekjet e Kosovës për të futur në Interpol. Pra Kosova faktikisht është ballafaquar edhe është gjetur përballë një agresioni të gjithanshëm nga ana e Serbisë, dhe për këtë arsye ishte detyruar, pra nuk ka qenë vullneti i parë i Kosovës, absolutisht Kosova ka dëshmuar se ishte paqëdasës, dhe do që problemet e kaluara të nxithen nëpërmjet dialogut, kompromisit dhe mirëkuptimit në përputhje të plotë edhe me konsultimet me partnerët ndërkombëtar. Pra kjo është shumë e rëndësishme me sqaruar që Partia Demokratike e Kosovës, dhe që ka theksuar vetë edhe kryetari i saj, zoti Veseli, që i qëndron prapat këtij reagimi, tarifës doganore të vendosur, dhe e theksojnë që kjo ishte kushtëzuar nga rrethana dhe Kosova për mënyrë ka reaguar si shtet sovran i gjetur në këtë situata dhe në kushtet e vetë mbrojtjes.
nuk është agresion, është vendmbrojtje. Kuptohet që Serbia është duke luajtur lojën e viktimës në të raste, duke hiperbolizuar dëmin, veç e lexova sot një deklaratë ku Vučići thotë që po shkatërrohet ekonomia, faktikisht të gjë e bën për ta projektuar Kosovën si faktor destabiliteti dhe faktor kundër paqes, që nuk është e vërtetë. Nuk është e vërtetë sepse Kosova faktikisht po mban një qëndrim moral, por nuk po dëmton Serbinë. Për të qenë sinqert, importet e Kosovës nga Serbia janë diku te 440 milion vitin e kaluar, ndërkohë që eksportet e Serbisë janë 17 miliardë. Pra faktikisht pesha e importeve ose më saktë pesha e eksporteve që vinë në Kosovë prej Serbisë ose importeve që Kosova merr prej Serbisë janë vetëm 2.5% të totalit të eksporteve të Serbisë. Kështu që gjithë kjo e bërtitur dhe kjo, si thua, ankesë dhe kjo qeramani e Beogradit nuk është gjë tjetër veç se një taktikë e tyre për të fituar pikë në sytë ndërkombëtarëve dhe për të damkosur Kosovën si një vend që nuk i qëndron prapa obligimeve ndërkombëtare dhe dialogut. Pra kjo është situata aktuale faktikisht që duhet sqaruar dhe që përputhet plotësisht, po themi, si thua, ky lloj kompromisi midis partnerëve të koalicionit qeverisës për të reaguar dhe për të dëshmuar se Kosova është një shtet me dinjitet dhe për të treguar edhe partnerëve ndërkombëtar që Kosova nuk do ka përdigj gjithfarë sulmesh e goditjesh dhe se ka një vetbesim dhe vetrespekt dhe dinjitet. Po zoti Veseli vazhdimisht ka kërkuar që edhe nga zoti Haradinaj që të pezullohet taksa. Nuk ka kërkuar vazhdimisht. Por nuk ka lëvizur nga qëndrimi. Një sekond. E paraja nuk është ka kërkuar vazhdimisht. Kërkesa e zotit Veseli për pezullim ishte një kërkesë që lidhet në një rrethant të re që nuk ishte parashikuar, nuk erdhi si pasojë e kërkesave të Brukselit për heqje, por erdhi si pasojë e kërkesave të Shtetit Bashkuar të Amerikës, partnerët kryesorë dhe që janë vendimtarë në çdo hap dhe proces të rëndësishëm shtetformues çlirimit dhe pavarësimit të Kosovës, që janë Shteti Bashkuar të Amerikës. Pra, së pari njëherë do të kuptuar që nuk kërkon zoti Veseli, pra nuk mund të thuhet vazhdimisht ka kërkuar. Zoti Veseli ka reflektuar pas disa kërkesave të drejt për drejta, të ardhura nga partnerët tanë ndërkombëtar më të afërt edhe që janë vendimtarë në çdo aspekt të interesave shtetërore të Kosovës për të suspenduar. Dhe ka një dallim të madh midis heqjes dhe suspendimit, sepse e mira është nga Shteti Bashkuar i Amerikës ka ardhur një kërkesë që e ka respektuar dhe ka treguar vlerësim dhe konsiderat me Shtetin e Kosovës. Pra ndryshe nga Brukseli, ku kemi pasur një lloj reagimi qoftë nga zoti Han, qoftë nga zoti zonja Mogherini ose nga tjerë zyrtarë, ku thuajme një reagimi tiqet, ishte një lloj reagimi jo i sjellshëm edhe jo i ndjeshëm ndaj problemeve të Kosovës. Nga Shteti Bashkuar i Amerikës partnerët tanë është treguar shumë më tepër konsiderat e ndjeshmëri, ku nuk është thënë që të hiqet taksa, por është thënë që të suspendohet në kushtet e dhënies shanse të dialogut. Pra ka një dimension krejt ndryshe. Në rastin konkret, zoti Veseli ka ardhur me një propozim i cili është mirë pritur, por ende nuk kemi një lloj rakordimi brenda koalicionit, një propozim për pezullimin e përkohshëm me disa kushte thelbësore. Se kjo duhet sqaruar. Këtu nuk bëhet fjalë për një zmbrapsi, përkundrazi. Zoti Veseli madje ka parashtruar jo vetëm kërkesat që duhen plotësuar përpara se kjo tarifë doganore të riaktivizohet në mënyrë automatike, por madje ka paraqitur edhe kushte përshkallëzuese për ta shpjeguar për opinionin publik që nuk ka pasur rastin ta lexojë dokumentin që është paraqitur së pari njëherë partnerëve të koalicionit e Mandeje dhe partnerëve ndërkombëtar. Zoti Veseli është shprehur që ky suspendim nuk duhet konsekvencisht të konsiderohet si zmbrapsje, por të konsiderohet kryekëput si një lloj dëshmie e vullnetit të mirë dhe partneritetit të ngushtë dhe lojaliteti që ka Kosova ndaj Shtetit Bashkuar të Amerikës si partnerët tanë më të rëndësishëm në çdo hap të historisë bashkëkohore të Kosovës. Së dyti ka vënë duke që pavarësisht suspendimit duhet që të respektohen disa kushte që kërkojnë respektimin e Shtetit të Kosovës. Konkretisht, zoti Veseli është shprehur në mënyrë eksplicite që nuk do duhet të lejohen pavarësisht suspendimit, të lejohen të futen në Kosovë mallra serbe të cilat përmbajnë elemente fyese ndaj integritetit dhe pavarësisë së Kosovës ose që nuk përmbajnë emra konkret të Shtetit të Kosovës, pra të Republikës Kosovës. Pra emra të tipit Kosovë i Metohje, ku diun forma të tjera të denigrimit të pavarësisë dhe të institucionit të Kosovës nuk do të lejohen të pranohen. Përtej kësaj,
zoti Veseli ka thënë që duhet një sër kushtesh, ka pak një sër kushtesh që do duhen të përmbushen që të reflektohet nga ana e Serbisë. Për ndryshe, ka kërkuar mandej që jo vetëm të ketë një rikthim automatik dhe një shkrirje, po themi, të këtij pizzullimi, pra nga një ngrirje të kemi një shkrirje automatike, por mandej të kalohet edhe të përshkallëzohet nivele më të rënda të reagimit, duke vendosur reciprocitet të plot me Serbinë. Dhe reciprocitet në kuptohet që nëse qytetarët e Kosovës do të heqin tabela, të vendosin tabela provizore për të tuar Serbi, njëjta gjë do kërkohet edhe prej serbëve. Nëse qytetarët e Kosovës do të bëhet të mbush një formular entry dhe exit form kur transitojnë brenda në Serbi, njëjta gjë do të bëhet edhe qytetarëve serbë. Nëse qytetarëve të Kosovës, mallrave të Kosovës nuk njihet vula ose dokumenti i Republikës Kosovës, njëjta gjë do bëhet. Megjithatë, zoti Urellari, gjithë këto janë të qarta, mirë po kemi një shëndrim të pakthyeshëm të zotit Haradinaj, paktën kështu e konfirmoi edhe zoti Sufi, që pavarësisht këtyre nuk do të zbrapte zoti Haradinaj. Zoti Sufi, a ka ndonjë rritakim ndoshta të liderëve për të shqyrtuar edhe një herë këto? Nuk ka kalkulimin këtë drejtim. Serbia duhet ndalet në të gjitha segmentet të cilat po e sulmon Kosovën, si në planin e brendshëm Kosovë për ta destabilizuar, si në planin e jashtëm diplomatik që po vepron kundër Kosovës. Po ashtu ne jemi të vetëdijshëm pse është vendos taksa, madje është jo e mjaftueshme sepse është dashur edhe masa tjera të ndërmirën, siç u përmendën targat, diplomat, gjitha ato që janë elemente, nëse do Serbia të ketë fqinësi të mirë me Kosovën, duhet gjitha t'i pranoj këto, t'i zbatoj gjitha marrëveshjet të cilat nuk po i zbaton. E kemi marrëveshjen e energjisë për shembull. Dhe të kthjellet dhe të pranoj dialogun me këtë gjendje ekzistuese, sepse kërkesa për tërheqjen ose për suspendimin e taksës është gabim, për shkak se taksa është vu pikërisht për shkak të agresivitetit, le të ndalet një Serbia. Pastaj Kosova normalisht është në dialog, është e gatshme, madje ne kemi thënë, le të filloj dialogu. Mirë, do të shqyrtoni edhe këto kërkesa realisht që po thuhet edhe nga partneri i koalicionit, zoti Veseli, që do të shkojë edhe me reciprocitet të plot në rast se Serbia nuk reflekton kashi Kosovës. Apo thjesht do të qëndroni pas këtij vendimi? Vendimin e kemi marrë bashkë me koalicionin. Vendimi është i qeverisë, i kryeministit Haradinaj, dhe të tjerë do të ndihmojnë që ky vendim të qëndrojë në mënyrë që Serbia të tërhiqet nga veprimet që bëjnë kundër Kosovës, njëkohësisht të fillojë dialogu, sepse Serbia vazhdimisht ka vepruar kundër Kosovës dhe nuk është ndalë dialogu. Pse Kosovës tash i kërkohet pra të ndalet veprimi i Kosovës dhe të fillojë dialogu? Le të fillojë dialogu kështu, në këtë gjendje që jemi, ne mundemi edhe kemi caktuar edhe një afat madje dikon prej një javë 2 sa zgjat dialogu ta pezullojmë, por jo që të pezullohet pa hyrë në dialog, sepse në dialog do të hyhet për të zgjidhur çështjet të cilat janë të diskutueshme mes Kosovës e Serbisë. E jo Kosova të tërhiqet dhe Serbia të vazhdojë me avazin e vjetër. Nuk ka më ashtu. Kosova madje do të ndërmarrë edhe masa tjera ndaj Serbisë për t'i treguar se jemi dy shtete të pavarura, sovrane dhe deri në njohjen e plot nuk tërhiqet taksa. Është vendim i prerë për shkak se ne nuk duam edhe më tutje të bëhemi mall për kusuritje. As për disa shtete të cilat se njohin sot Kosovën në Bashkimin Evropian, as ato që janë duke vepruar me një balancim që do në ta bëjnë mes Kosovës e Serbisë duke paguar çmim Kosova, tash tutje Kosova do të veprojë si shtet i pavarur sovran, nuk do të lejojë për askënd që interesat e saj të preken, përkundrazi do të mbrojmë interesat tona pikërisht si shtet i cili mbron interesin e vet. Nuk ka më kalkulime në dëm të Kosovës. Tash tutje Serbia duhet të zbrapset me veprimet që po i bën. Bashkia ndërkombëtare duhet ta kuptoj se Kosova ka fituar lirinë dhe pavarësinë e vet dhe funksionon si shtet, dhe si dy shtetet të barabarta duhet që ti normalizojnë marrëdhëniet. Nuk normalizojnë marrëdhëniet duke lejuar Serbinë që në vazhdimsi të bëjë veprime anti-Kosovë e bashkia ndërkombëtare të jetë e verbër dhe e shordhër, por përkundrazi të kërkoj që Serbia si një shtet agresor që ka qenë Kosovë, që ka shkaktuar gjenocid, ka shkaktuar masakra, ka shkatruar ekonominë e Kosovës,
ka shkatru gjithçka që ka qenë në Kosovë, madje edhe me interesimin që të shfaros një popull, ti kërkoj falje Kosovës, ti paguaj dëmshpërblimet, të vazhdoj të sillet si një shtet fëqinj, atëherë mund të normalizojnë marrëdhënien. Nuk normalizojnë marrëdhënien duke kërkuar nga Kosova që të heqë dorë nga e drejta e vet që të realizoj funksionimin e shtetit vet. Megjithatë kemi një presion ndërkombëtar që realisht nuk po i përfill gjitha këto kërkesa që i ka pola kosovare realisht. Dhe zotri Nurellari tha që ndoshta do të diskutohet brenda koalicionit, mirë, por nëse nuk arrihet kërkesa qoftë edhe partnerit koalicionit që taksa të suspendohet me këto kushte që janë aktualisht, a do të ketë tërheqje të kryeministrit qoftë nga pozita apo qoftë edhe nga vendimi i tij? Jo, s'do të ketë tërheqje. A është kërkuar tërheqje në takimin e fundit, tërheqja e kryeministrit? Kur farë tërheqje? A është kërkuar nga partnerët e koalicionit? Jo, absolutisht. Por po ju them edhe një gjë. Nëse duam që Kosova të funksionojë si shtet, duhet të mbrojmë interesat e Kosovës. Njëkohësisht është formuar tani ekipi i cili shkon në negociata, është nxjerr ligji mbi dialogun, është platforma e përgatitur që do ta ketë ekipi për të mbrojtur interesat e veta dhe nuk ka delegacion i cili shkon merr tema të tjerëve dhe i servohen në tavolinë, por përkundrazi shkojmë me platformën tonë, i qesim kërkesat tona, mbrojmë të drejtën tonë të funksionimit si shtet dhe normalisht që kështu e mbrojmë edhe interesin jo vetëm tonin, por edhe të miqve tonë të cilët janë të lidhur me Kosovën. Nuk ka presion çfarë po aludohet, nuk ka ultimatume, nuk ka sanksione ekonomike si që janë përdorur nganjëherë në media ose në opinionin tonë që janë përhap. Përkundrazi ka një këshill, nëse nuk është këshilla që neve na mbron interesin ton, ne normalisht që qëndrojmë në pozicionin ton për shkak se kështu i mbrojmë, konsideroj edhe miqtonë. Nuk jemi për të parën herë në proceset ndihshme që kanë lidhje edhe me Serbinë, edhe me bashkinë ndërkombëtare. Ka pas raste edhe më të rënda kur kemi qenë në tavolinë, por kur kemi ditë të mbrojmë interesin tonë, kur kemi qitë argumentet, kur kemi ofruar pozicionin tonë bindshëm, ne kemi arritë që të fitojmë mbi kundërshtarët tanë. Ju e keni pa edhe në mbledhjen e Këshillit të Sigurimit kësaj here, çfarë vrejtjesh ju kanë bërë Serbisë derisa edhe ju kanë thënë pse s'ke kërkuar falje për krimet që i ke bërë në Kosovë, që deri tani nuk ka pas një fjalor tillë. As nga shtetet të cilat madje gjithmonë kanë qenë të pozicionuara pro Kosovës. Nëse mbron sovranitetin tënd, integritetin tënd, mbron qëllimin tënd, mbron edhe miqt të cilët janë në krah tëndin, nëse si do të populli ligësh, nëse smbrapsesh, nëse pranon gjithçka që të ofrojnë tjerët, dije që nuk i ke nderuar as miqt. Ne jemi të bindur se jo vetëm taksa, po edhe masa tjera duhet ndërmirën ndaj Serbisë për të kuptuar se normalizimi bëhet vetëm kur jemi të barabartë. Asnjëherë nëse ulemi në tavolinë dhe jemi të smbrapsur ose të poshtruar, nuk do të mund të fitojmë. Vetëm dinjitetshëm ne mund t'i bindim edhe tjerët se jemi shtet, se kemi një rrugë përpara, se integrimet tona mund vazhdojnë. Paramendoni, Serbia me gjitha veprimet anti-Kosovë tani është në fazën e kandidimit për BE, ndërsa Kosova, e cila është paraqit kaq lojale ndaj Bashkimit Evropian, ndaj Shteteve të Bashkuara të Amerikës, ndaj miqve tanë që po i quajmë, nuk ka marrë as liberalizimin e vizave, një drejt themelore të lëvizjes së qytetarëve. Do me thënë, ne jemi në një geto e cila nuk përngjan në një vend të Bashkimit Evropian ose të Evropës. Nuk përngjan në një vend normal. Prandaj Evropa do të na trajtojë neve si vend normal, duke i kryer edhe Bashkimi Evropian obligimet e veta që ka ndaj Kosovës, sepse edhe shtetet e Bashkimit Evropian kanë investuar në Kosovë, edhe gjatë luftës, edhe pas luftës. Është edhe në llogarinë e tyre që Kosova të jetë një shtet që prosperon, jo një shtet që duhet gjylzohet, jo një shtet që duhet në përkëmbet nga Serbia, jo një shtet që në fakt 5 vendet Bashkimit Evropian nuk po e pranoj kanë, prandaj nuk mund të ketë as liberalizim. Kjo është logjika ma e mbrapsht që mund të kuptohet në një farë formë.
Zotri Norellari, është paralajmëruar që vitin 2019 parafërsisht do të jetë edhe vera që ky dialog do të marrë edhe epilogun. Çfarë marrëveshje mund të ketë mes Kosovës dhe Serbisë? Nuk e di se nuk jam pjesë. Pritet për një marrëveshje realisht që është tashmë shkruar vetë se pritet që në shkruhet është, po fakt të komentohet këtë çështje, mirë, po nuk ka të argumentuar asgjë. Ka shumë spekulime lidhur me përmbajtjen e marrëveshjes. Ajo që mund të theksoj edhe që faktikisht është bërë publike për sa i përket kushteve të Kosovës, që janë thelbësore, është që marrëveshja të jetë gjithëpërfshirëse, pra që mos lëri kleçka, probleme, mos jetë e gjysmake, mos ketë gjëra që mandej kur trashëgohen mund mahisen edhe të shkaktojnë probleme të ardhme, pra të jetë një lloj kapitulli plot që mandej të mbyllet dhe të hapi mundësinë e një fqinësie të mirë dhe një paqe qëndrueshme. Së dyti është që është e rëndësishme që të jetë ndërkombëtarisht e pranuar dhe ligjërisht e obligueshme, pra të jetë një nga ato marrëveshje të cilat mandej të regjistrohet në sekretariatin e sekretarit të OKB-s, ku të marrë peshë të ligjit ndërkombëtar, pra të njihet edhe si traktat edhe nga shtetet e tjera. Mandej që është e rëndësishme për Kosovën është që kjo marrëveshje të vijë jo vetëm nëpërmjet e të sjellë vetëm njohjen e dyanshme të dy shteteve, por mandej të ketë implikime të tjera për sa i përket subjektivitetit ndërkombëtar të Kosovës. Konkretisht, që Bashkimi Evropian si facilitator të garantojë që menjëherë kjo marrëveshje zhbllokon procesin e integrimit euroatlantik të Kosovës dhe për këtë janë dhënë sinjalet faktikisht. Në shtator të vitit kaluar, për herë të parë, Ministria e Jashtme spanjolle Moncloa u deklarua që në rast se arrihet një marrëveshje midis Serbisë dhe Kosovës, pozicioni i Spanjës do të ndryshojë tërësisht ndaj Kosovës, do të njojë Kosovën. Ky është lajm shumë i rëndësishëm, shumë i mirë sepse dy ndër aspiratat kryesore të Kosovës në aspektin ndërkombëtar janë antarësimi në Bashkimin Evropian dhe në Organizatën e Atlantikut Verior në NATO. Këto dy antarësime janë të pamundura pa një ndryshim të pozicionit dhe qëndrimit të Spanjës ndaj Kosovës, që faktikisht për hir të së vërtetës ka një pozicion më agresiv se vetë Serbia ndaj Kosovës. Dhe kjo gjë nuk lidhet me Kosovën. Unë kam dëgjuar shumë kritik që vënë para përgjegjësisë elitën politike të Kosovës për shumë problemet të Kosovës dhe më thënë edhe një pjesë kanë të drejtë dhe pajtohen. Mirë, po janë disa elemente gjeopolitike që nuk lidhen as pak me Kosovën. Dhe një prej tyre është qëndrimi i panatyrshëm dhe i parësyshëm agresiv ndaj Kosovës prej Spanjës, si lidhet kryekuput me problemet e brendshme ndëretnike që ata kanë. Konkretisht, qoftë me identizmin që quhen ata të bask, por aq është me veçanta me agresivimin e marrëdhënieve me Katalunjen që kulminoi mandej me një referendum të pavarësisë brenda. Spanja ka pasur një qëndrim që neve nuk mund ta kishim parashikuar kur shpallën pavarësinë. Për të qenë sinqert, Spanja ka pasur kontingjentin e 3 ose të 4 më të madh të NATO-s këtu, mandej ka shpenzuar 700-800 milionë euro vetëm në projekte humanitare në Kosovë, pra ka pas një rol shumë dobishëm dhe të vlefshëm për Kosovën. Mirë, po pas pavarësisë, ndryshimet e brendshme bën që Spanja të mbajë një qëndrim ku nëse ne kemi për shembull kontakte, kemi madje një përfaqësi diplomatike në Beograd, kemi takime të nivelet të ndryshme, madje jemi në shumë tryeza, jemi palë barabarta në organizata ndryshme ndërkombëtare. Spanja refuzon të marrë pjesë në aktivitetet ndërkombëtare kund tavolinës Kosova. Madje ne e pam ku ishte një event shumë i rëndësishëm për Bashkimin Evropian, siç është samiti i Sofjes, ku Spanja dhe kryeministri Rajoy refuzoi me marrë pjesë duke privuar veten nga një forum aq i rëndësishëm, vetëm se ishte Kosova aty. Pra, një ndër elementet thelbësor që duhet theksuar është që kjo marrëveshje jo vetëm që zgjidh problemet e brendshme që kemi neve si vend, me faktin që kemi të infiltruar struktura paralele të kontrolluar nga Beogradi, që hera instrumentalizohen në mënyrë të pandershme dhe të padrejtë për të sabotuar shtetin ton, jo vetëm që kemi një lloj konsolidimi të kufirit, mbylljes problemeve të kaluara, duke rritur edhe reputacionin e vendit, duke mbyllur një herë mirë imazhin ton si një vend konflikti, duke nisur një paqe afatgjatë. Por, më e rëndësishme akoma në arenën ndërkombëtare, ne na zhbllokon procesin e integrimit evropian dhe e integrimit në NATO. Për të bërë antar i NATO-s ose BE-s, duhet të kuptuar që duhet ratifikimi i një marrëveshje. Pra, qoftë secili parlament i vendeve antare. Ne e pam me Maqedoninë,
e cila për çështjen e emrit u privua për një kohë shumë të gjatë, qoftë nga vazhdimi në procesin e integrimit evropian dhe qoftë të NATO-s. Vetëm pasi ka përcyer dhe bëja një marrëveshje me Greqinë, ne pam dje që u nënshkruar protokolli antarësimit për NATO. Pra, do të kuptuar që neve kjo marrëveshje nuk na hyn punë vetëm për të problemet e mësipër, por na hyn edhe për të zhbllokuar dhe për të përmbushur aspiratën e këtij vendi për të futur në NATO dhe Bashkimin Evropian. Duhet shtuar gjithashtu që një tjetër element që është kërkuar edhe është vënë si kusht sine qua non i Kosovës dhe që është bërë e ditur nga presidenti, ka qenë edhe futja në OKB. Pra, është kërkuar që Komiteti Ndërkombëtar që po del garant kësaj marrëveshje të garantojë, të sigurojë që pasi kjo marrëveshje kalon, Kosova zot hasi pengesat të tjera në forcimin dhe e subjektivitetit së ndërkombëtar dhe në antarësimin siç i takon në orkestrën e madhe të kombeve dhe shteteve të botës. Konkretisht, jam dhënë sinjale në këtë aspekt. Ne vitin e kaluar dëgjuam në tetor ministrin e jashtëm Lavrov, i cili u deklarua që me nënshkrimin e një marrëveshje Rusia do ta njohë situatën e re, do ta pranojë edhe nuk do bëjë më si pengesë, pra do ta respektojë marrëveshjen. Po ashtu në takimin që pati presidenti ynë, do t'i thash bashkë me presidentin rus, zoti Putin u deklarua që nëse ka një marrëveshje do të respektojë marrëveshjen dhe nuk mund të tregohet më serb se serbët, duke në kuptuar, lëmë kuptuar që do njohë Kosovën dhe nuk do pengojë në antarësimin në OKB. Kjo gjë u konfirmua edhe nga zëdhënësi i Putinit kur u pyet në Moskë. Kjo është shumë e rëndësishme për të kuptuar sepse vetoja e Rusisë në Këshillin e Sigurimit është e pakapërcyeshme. Është sfiduar ligjërisht në vitet 50 e kanë çuar në gjykatën ndërkombëtare të drejtësisë për ta vënë pikpyetje aso kohë ishte vetoja e Bashkimit Sovjetik. Mandej pasaj pas rrëzimit Bashkimit Sovjetik atë drejt vetoja dhe ulsen e përhershme në Këshillin e Sigurimit e trashëgoi Rusia, por gjykata ndërkombëtare e drejtësisë vendosi që e drejta e vetos është e pakapërcyeshme. Pra Rusia është e pakapërcyeshme. Edhe sikur ta njohin Kosovën 193 shtete, 192 shtete. Mjafton vetoja e Rusisë për ta pamundsuar që Kosova të bëhet antar me drejtat e plota e OKB-s. Kështu që kjo marrëveshje po premton, të paktën sa është deklaruar, që jo vetëm të mbylli problemet bilaterale midis Kosovës edhe Serbisë, jo vetëm të mbyllë problemet e brendshme që ne kemi si pasojë e instrumentalizimit që i bëjnë pakicave në Kosovë serbët, por të ketë edhe një garanci për një antarësim të përshpejtuar në Bashkimin Evropian dhe NATO, dhe ajo që është tjetër pastaj që si është kulminimi dhe kurorëzimi i përpjekjes sonë për të ndërtuar një shtet pavarur sovran të pranuar nga të gjithë, është dhe antarësimi në OKB, që më sa duket po merr garanci që nëse bëhet kjo marrëveshje prej Rusisë. Pra, duhet kuptuar që Kosova ka një stek shumë të lartë në këtë marrëveshje, në këtë proces paqe, dhe e cila kjo si proces synon të përmbushi një herazi disa prej aspiratave të Kosovës. Pra, mosbërja e kësaj marrëveshje ka një kosto shumë të madhe për Kosovën, sepse vonon disa prej synimeve kryesore strategjike që ka ky vend. Faleminderit shumë që gjetët kohë që të vini dhe të diskutojmë për këtë pemë. Faleminderit për ftesën. Atëherë dashur shikues, në vazhdim ju sillim blogun e shkurtë të lajmeve të orës 16 për të rikthyer më pas me pjesën e dytë të Info 3 Live.